Vazhdojmë rrjedhën e programit Mëngjesit në Radio Televizionin e Kosovës. Do të bisedojmë me një temë shumë interesante, shumë aktuale, globale. Besoj siguria kibernetike. Do të bisedojmë me Mysafirin tonë, Laura Galante, e cila është e specializuar për analizimin e rrjetit pranë internetit, sa i përket kërcënimeve kibernetike, më shumë lidhur me këto rreziqe, si dhe për fushë veprimtarinë që zonja Galante e ka. Do të bisedojmë pra me studio me të. Mirëmëngjesi zonja Galante. Welcome in our show. Thank you. Faleminderit. Okej. Ju qëndroni këtu, ka disa ditë që jeni në Kosovë dhe po zhvilloni takime sa i përket njerëzve që merren me sigurinë kibernetike, cilat janë sfidat globale, duke pas parasysh që sot gjithçka ekziston në rrjet në një farë forme. Cilat janë sfidat globale sa i përket sigurisë kibernetike? There are a variety of different threats, and every day we learn about a different nuance, a different type of threat. The most recent news was a piece of malware called ransomware, called WannaCry. And with this ransomware, a malware piece of malicious code would get on someone's computer, and their computer would be locked down so that they couldn't access anything on the computer. They had to pay a ransom amount of dollars before the computer would but so much of that could have been prevented if people had just updated their version of Windows. Kjo kështë me u parandalu nëse për ditë sotë lloji I Windows-it, edhe kjo është vetëm një pej malvereve me të cilat njerëzit përballen në hapësirën kibernetike. Këto bën me qëllime të caktuara. Do thotë këto rreziqe vijnë, siç e përmendët edhe rrezikun e fundit, këto bën me një qëllim të caktuar? Yes, whether it's a country, a nation state, who's trying to pursue their state objectives, like China for a long time went after different types of data, intellectual property, research and development, blueprints of planes, green energy, all with the goal of trying to enhance their economy. Other countries like Russia are interested in the political dimensions of how to use cyberspace. Nga çfarë rrezikesh përgjithësi duhet të kenë kujdes ekspertët e kibernetikës, do thotë ata që merren ose që janë njerëzit përgjegjës për të krijuar siguri kibernetike në një shtet, në një shoqëri? What network defenders, the people on the front lines of this problem, have to always be aware of is how much the threat changes. And when there is something anomalous, something different in the patterns of behavior that they see in the networks that they defend and the users on their networks, that's the first sign that something's wrong. But a lot of times that requires intelligence, hearing what happened in other places. With some of the most recent threats, something that happened in Brazil was what tipped people off. Është diçka që ja dha një informacion se çka mund të ndodhë për shembull në Francë. Pra, ekspertët në një farë forme duhet të jenë një hap para le të themi keqbërësve, sa i përket kibernetikës? Apo gjithmonë janë një hap mbrapa? Well, whenever you're on defense, you're of course always a step behind. Think about it from a standpoint of soccer, right? You're trying to defend the goal while everyone else is coming at you. But what we know is there are good ways to defend your network, and there are a lot of basic steps that countries can take, companies can take to really mitigate how much of the threat they have to face. Janë shtetet ato që duhet të krijojnë politika asaj përket sigurisë kibernetike, normalisht si dera ose si barriera e parë për të krijuar një siguri kibernetike. Kosova është një vend I ri, normalisht edhe përvoja asaj sa përket kibernetikës është e re. A është më lehtë të merresh me këto lloj shtetesh, të cilat veç sa kanë filluar që zhvillojnë jetën e tyre shoqërore, ekonomike, politike, edhe përmes rrjetit internetit, a është më lehtë që të krijohet tash një barrierë në mënyrë që sistemi të jetë më I sigurt. Për dallim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shembull, që kibernetika është shumë e zhvilluar. Yes. So
Një nga përparësitë që të futesh më vonë në lojën sigurinë kibernetike është që mëson e gabimet të shteteve të tjera dhe gjithashtu e shihni se çka ka funksionuar. Me rastin e Kosovës, që është një shtet i ri, ndërtimi i kornizës së sigurisë kibernetike jep avantazhin tash të mendohet për përparësitë më të mira që të ndan informatë në mes të mbrojtësve të rjetet edhe ekipeve reaguese të sigurisë kompjuterve në këtë botën dhe si njerëzit të cilët i mbrojnë rjetin qeveritar bashkëveprojnë me njerëzit për shembull me pjesën korporative për shembull ofrues të shërbimit të internetit dhe tash kur mendohet bashkëpunimi atëherë është një prej përparësive që shtetet tash i kanë në kuptim të sigurisë kibernetike. Nëse themi që shtetet si Kina, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo që kanë një zhvillim më të hapshëm ekonomik dhe politik, mund të jenë më të atakuara nga keqbërësit, cilat mund të jenë rreziqet për shembull të shteteve si Kosova? Kurdo që ka ndonjë synim politik që shtetet dëshirojnë ta synojnë edhe Kosova natyrisht përballet nga kërcënimet nga shtetet e ndryshme të cilat dëshirojnë që ta ndikojnë apo të ndërhyjnë në zhvillimin e Kosovës. Ku situata politike zhvillohet në jetën e përditshme në media, në dialog në institucionet, e njëjta ndodh në hapësirën kibernetike në shumë mënyra. Ne çush mendojmë për hapësirën kibernetike apo hapësirën informative, që quajnë, është shumë e ngjashme me mënyrën që ne jetojmë në jetën e vërtetë, nëse ndodh diçka këtu, në politikë, me siguri ndodh edhe në internet. Pra ju sugjeroni që është shteti i cili duhet të krijojë politika të tilla për të krijuar një siguri kibernetike, më shumë se sa që individët vetë duhet krijojnë themi pengesat nëpër ambientet e tyre, në serveret e tyre privat. Shtetet natyrisht janë të financuara mirë dhe ata janë këshilltarët kryesorë që të përballen në mënyrë ofensive në sigurinë kibernetike, po gjithashtu edhe aktivitetet tjera që nuk është rrjet sikurse rrjetet të cilat përballen në baza të përditshme nëse dëshirojnë të synojnë pasaportin apo kredit kartelën për mjovje informata bankare. Këto janë kërcënimet që shumë njerëz përballen dhe definitivisht klientët në Kosovë duhet të kushtojnë vëmendje dhe duhet të jenë të vetëdijshëm për to. Në Kosovë me që keni zhvilluar një vizitë, po zhvilloni, po qëndroni këtu, besoj që jeni takuar me njerëz që merren ose njerëz përgjegjës që merren kryesisht me sigurinë kibernetike. Cila është përshtypja juaj? Nga takimet që kam pas gjatë këtyre ditëve mendoj se ka talent shumë të fuqishëm teknik. Unë i takova atje në Prishtina Hackerspace ku njerëzit ishin as të interesuar për të ndërtuar ajo çka është solucionet e reja teknologjike ndaj problemeve të reja dhe gjithashtu mendonin edhe për sigurinë e përfshirat. Është mjaft egzaltuese për mua. Dhe kur qeveria përfshihet në realitetin e sigurisë kibernetike, gjëja kryesore është prioriteti. Siguria kibernetike luan një rol të rëndësishëm në mënyrën se njerëzit kur mendojnë domethënë për shpenzime qeveritare se të i trajtojnë këtë kërcënim nga ana qeveritare. Duhet të jetë prioritet, nuk mund të jetë diçka. Nuk duhet. I don't know whether you're hearing the translation. Çfarë ju këshillon strukturave kosovare që ndërmarrin sa i përket sigurisë kibernetike? I think what I was excited about is how much this framework is already developed in Kosovo. Korniza sa ishte çfarëmasë ishte zhvilluar në Ministrinë e Punëve të Brendshme, njerëzit kanë strategji të shkëlqyeshme për të pasur në sigurinë e të rrjetit. Po hapi radhës është financimi dhe hapi tjetër janë njerëzit pastaj. Shumë njerëz me teknologjinë dhe sigurinë kibernetike njerëzit mendojnë se mund ta kenë një kutinë një solucion teknologjik që t'i bëjë të gjitha gjërat, por duhet të keni njerëz të zgjuar që i mbrojnë ato dje i pasha ata, na duhen më shumë
mirë, ashtu që ta bëjmë këtë punë në mënyrë efektive. Të përfshijmë, po dhe të sigurojmë se gjithashtu dhe palët e interesuara, njerëzit mbi nivelin e tyre ta kuptojnë rëndësinë e punës së tyre, sa shumë kërkohet prioritet dhe monitorim i vazhdueshëm. E përmendet Rusin si një nga çështjet besoj të ndjeshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po aq të ndjeshme në Kosovë. Besoj që kemi këtu diçka të përbashkët, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kosova. Ju keni punuar diçka saj përket ndërhyrjes së Rusisë në çështjet kibernetike, në zgjedhje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në çfarë forme mundet një shtet të ndërhyjë në një shtet tjetër saj përket kësaj që ne sot e quajmë rrezik kibernetik? Yes, so with Russia in particular, me Rusinë në veçantë qeveria po mendon për sigurinë kibernetike dhe mbrojtjen kibernetike në mënyrë shumë holistike gjithë përfshirë sa po më të gjerë. Po e konsiderojnë këta në shprehjen apo në kuptim se si informacioni mund të ndiku në kokën e njerëzve, jo vetëm si të hakohet një rrjet. Dhe në SBA ky koncept nuk është zhvilluar apo kuptuar mirë dhe për shkak të definicioneve të ndryshme të hapësirës kibernetike në SBA dhe hapësirës informative në Rusi, po thoya se kanë qenë dy anësh që janë shkalojnë vetëm gjatë natës dhe në vitin 2016 ndërhyrjet nga Rusia në zgjedhjet e SBA-s kërku muaj para se SBA-ja të zgjojnë kazhumi në lidhje me këtë çështje, sepse nuk e kishin terminologjinë, mentalitetin që ta kuptojnë se një shtet si Rusia po mundohet që të ndërhyjë nga pikpamja informative në rrjetet dhe po gjithashtu edhe në mendjen e njerëzve. And my last question is going to be like when we talk about cybersecurity, we're not talking about only the risk is coming for countries such as United States, për shtetet siç është SBA-ja apo Kina, të cilat janë të zhvilluara mjaft mirë ekonomikisht, por edhe shtetet e vogla siç është Kosova, po flasim për sigurinë kibernetike. Në armat, në ushtri, dhe Kosova po shkon drejt krijimit të armatës dhe të është shumë interesante që edhe ne të ndërmarrim hapa në këtë çështje në nivel të shtetit. Po, dinamika ushtarake të kuptohet si të mbrohen rrjetet e mbrojtjes është shumë e rëndësishme, po gjithashtu duhet të mendojmë edhe për regjistrat e votozëve dhe gjithashtu dhe e qeverisja pastaj evidenca të shëndetësore, këto janë në të vërtetë gjëra të rëndësishme të cilat duhet të mbrojmë kur Kosova e zhvillon strategjinë. Galante, thank you for being with us in our morning show in RTK. Në emisionin tonë Mëngjesit në RTK Television of Kosovo. Kthehemi pas pak, ne zhvilluam një bisedë me zonin Galante, biseduam rreth asaj që sot quhet rreziku nga forma të ndryshme sulme kibernetike, diskutuam lidhur me shtetet që duhet ndërmarrin, masa që duhet ndërmarrin shtetet saj përket ndërhyrjes nga jashtë, prekum edhe çështjen e Rusisë, zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kështu me radhë. Kthehemi pas pak, mirupafshim.